Ministria e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu e ftuar në emisionin Koha për të zgjuar në News24, konfirmoi se sot Shqipëria numëron 300.000 persona të vaksinuar. Besojmë që ditën e sotme do të arrijmë në 300.000 vaksinime. Kapacitetet tona të vaksinimit janë të mëdha, pra ne mund të përballojmë edhe më shumë vaksinime. Me vaksinimin e punojësve të hotelerit turizmit nisur nga kjo fundjavë, ministria u shpreh se sezoni turistik do të jetë më I lehtësuar nga pandemia. Ne duam që sezoni turistik të jetë një sezon I cili të jetë I lehtësuar nga masa. Ne duam që ta fillojmë që në këtë fundjavë për të filluar më një herë në mënyrë intensive vaksinimin e të gjithë atyre cilët shërbejnë pra në këtë rrjetin hotelier. E pyetur për pezullimin e disa vaksinave në Europë më gjerë, Manastirliu tha se deri më sot autoritetet tona shëndetësore nuk kanë konstatuar asnjë pasojë për të ndaluar ndonjë vaksin. Deri më tani nuk janë verifikuara asnjë lidhje shkak pasojë me vaksina me vaksinat për të bërë ndonjë ndalim të lojeve të ndryshme të vaksinave që kanë hyrë pra apo që janë lejuar për përdorim në popullat. Çdo vendim merret I orientuar pra në bazë të shkencës dhe jo në bazë të gjithologëve që mund të flasin në ekranet televizive. Sipas ministres, fushata e vaksinimit masiv nuk po përdoret për fushat elektorale. Ajo u bën thirrje qytetarëve që të vaksinohen sipas kategorive, ku prioritet janë personat me sëmundje kronike.